Pak më shumë se 2800 maturant në qarkun e Durrësit janë nënshtruar këtij provimi në masa të rrepta sigurie. Të pajisur me mjetet e identifikimit, si edhe mjetet e nevojshme për të zhvilluar këtë provim, maturantët janë paraqitur në qendrat e përcaktuara rreth 1 orë e 30 minuta përpara fillimit të tij. Ajo që vihej re në sytë çdo maturanti në disa gjimnaze të qytetit të Durrësit, ku ne ishim të pranishëm me kameran ton, ishte ankthi, i cili i shoqëronte, edhe pse përpiqeshin ta fshinin këtë detaj, duke u shprehur se përgatitjet e tyre për këtë provim kanë qenë maksimale. Disa prej tyre kishin ardhur edhe të shoqëruar nga të afërmit apo edhe nga prindërit, si një mënyrë kjo për të larguar sadopak stresin që karakterizon një provim të tillë të rëndësishëm. Sipas udhëzimeve të Ministrisë së Arsimit, provimi në përmbajtje ka 25 pyetje, nga të cilat 13 pyetje janë me përgjigje alternativ, që vlerësohen maksimalisht me nga 1 pikë secila, dhe 12 pyetjet e tjera janë me zhvillim, që në total kanë vlerësimin maksimal me 37 pikë. Në këtë mënyrë, provimi ka 50 pikë dhe në varësi të vlerësimit nga korrigjuesit, nxënësit do të marrin edhe notën përkatëse. Provimi i fundit i lëndëve të detyrueshme do të jetë ai i matematikës, ndërkohë që maturantët do të zhvillojnë më pas edhe provimin e dy lëndëve me zgjedhje. Sipas informacioneve të bëra publike, rezultatet e provimit të gjuhës së huaj, i cili u zhvillua më 4 qershor, priten të publikohen brenda datës 20 qershor.